Në Shqipëri përmbytjet kanë ekzistuar gjithmonë, por pas viteve 90 ato janë bërë më të shpeshta dhe me pasoja për ekonominë, por cilat janë disa nga arsyet. Së pari, ndryshimet klimatike, rreshjet më të forta, më të gjata, stuhi të pazakonta dhe shkrije të shpejta të dëborës, një kombinim që çon në prurje rekord të lumejve. Së dyti, dëmtimi i natyrës, prerje masive e pyjeve, shkatrimi i bimësisë, humbja e tokave që thithin ujin. Së treti, keq menaxhimi i lumejve, shtretër të cekët, të pathelluar, kanale të bllokuara, hidrovor jashtë pune. Së katërti, ndërtimet pa kriter, shtëpi, lokale, magazina ndërtuar buz lumejve, madje edhe mbi toka e ish-këneta. Së pesti, marrja e inerteve. Shumë lumenj janë gërryer e dëmtuar nga nxjerrja e zhavorit, duke humbur kapacitetin natyror për të përballuar prurjet e mëdha. Së gjashti, keq menaxhimi i kaskadave të hidrocentraleve. Hapja e portave në momente kritike shpesh ka shtuar përmbytjet dhe përmasat e tyre. Përmbytjen nga shkaqe natyrore do të ketë gjithmonë, por ndërhyrja e faktorit njeri do t'i bëjë ato më të shpeshta, më të mëdha dhe më të rrezikshme.